Raporti miqësor mes Efit dhe Luizit u prish gjatë primit që kaloi. E teksa përgjatë këtyre dyshja kanë pasur përplasje dhe ngacmime të herë pas hershme me njëri tjetrin, situata mes tyre vazhdon të mbetet ende e tensionuar. Gjatë diskutimit, Efi u shpreh se ishte e lumtur që kuptoi se Luizi është mos mirënjohës dhe se e ka dashur vetëm për interes, pjesë nga biseda. Efi, se kam kuptuar gjithë këtë mlef, jam e lumtur që më në fund Luizi e tregoi sa mos mirënjohës është. Nuk pas kam qenë kaq e zgjuar, Luizi më pas ka dashur vetëm për interes. Mund të jem mërzitur pa fund, por i thash vetes të kërkoj falje për atë çka thash në dhomën e rëfimit. Por nuk kisha një njeri këtu brenda që ta flisja, mblodha dhe shpërtheva, ky është gabimi im dhe kërkoj ndjes, mos mirënjohja e këti njeriu nuk ka justifikim, Luizi. Nëse nuk do e kisha përmendur me dashuri Efin brenda shtëpis, Efi sot nuk do të ishte këtu. Për sa kohë nuk ma ka sharë nënën këtë javë është në rregull me mua, Dea, e kam dyshuar gjithmonë këtë shoqëri, por Luizi është ai që e shkatëroi i pari. Është përpjekur të izoloj Efin që të nxjerrë nga shtëpia, Kiara, i ndëron mendimet sepse u bërë shoqe me Efin, Dea, e dëgjova Efin dhe ishte e prekur, i jap të drejtë sepse mu duke drejtë. E kam falur Efin dhe pas ofendimeve, nuk mund të dalë Luizi të më thotë ç'a duhet të bëjt arbër, më duket fundi i marrëdhënies shoqërore me munges vlerash dhe sinceriteti. Se cili nga këta tani ka rrugën e vetë. Luizi kërkon finale për Kiarën, por Efi ka të drejtë që të dojë finalen. Nuk shoh diferencë midis lojës së Luizit dhe Efit, thjesht i përplasen interesat, Jacqueline, të dyve njohin njëri tjetrin. Thank you.